7500 fotografi të 12 autorëve nga fundi i shekullit të 19 në gjysmën e parë të shekullit të 20 tregojnë Shqipërinë e kohës. Rubens Shima, studiues dhe koleksionist, ka ndërtuar një fototek online ku vjen Shqipëria e hershme përmes imazhesh të panjohura dhe autorësh të zhdukur. Koleksioni online të fotografisë ku rreth 7000 fotografi nga autorë shqiptar dhe të huaj të fundit të shekullit 19 dhe fillimit pjesës së parë të shekullit 20 tashmë janë një platformë e imazheve të Shqipërisë dhe shqiptarëve në kohë të errëta, në kohë të paqarta, në kohë të turbullta që vijnë tashmë një pjesë e madhe për herë të parë për treguar përmes fotografisë historinë e Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Çfarë është fototeka, Rubens? Fototeka është një platformë online e cila kërkon, gjurmon dhe publikon fotografinë e hershme në territoret shqiptare. Është një projekt i cili, deri në momentin që flasim, ka filluar një proces digitalizimi. Rreth 7500 imazhe janë digitalizuar deri më tani. Kjo fal koleksioneve të ndryshme që Fondacioni Art dhe Histori në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës bëri të mundur që këto koleksione private t'i kthej në publike pra të soditshme për publikun e gjerë. Këto koleksione, le të themi, hedhin dritë mbi mënyrën e jetesës së njerëzve të ndryshëm që kanë jetuar dhe punuar në këto territore. Ato flasin për fshatra dhe kazat, na dëftejnë, na tregojnë fatkeqësitë natyrore të psuara, vendas të njohur apo të panjohur, na tregojnë peizazhin urban në një transformim të vazhdueshëm dhe të thellë, gati-gati sa ne sot nuk njohim më qytetet e dikurshme. Fotokronikat e pasura të ndërtimeve ushtarake dhe civile që fillojnë që nga fillimi i luftës madhe deri në periudhën e regjimit totalitar. Dhe ka fotograf që janë të njohur ose emrat e tyre janë të njohur, por publikun ka dhe fotograf të cilët kanë mbetur tërësisht panjohur. Kemi italian, kemi austriak, kemi shqiptar, kemi disa autor që kanë arkiva të pasura, por kanë edhe arkiva të zhdukura. Si është bërë mundur gjithë bleda dhe koleksionimi i tyre, deri në fakt edhe zbulimi i emrave si Hans Nashvatal apo Otej Lorenzoni? Materiali pamor që përmban fototeka është e organizuar përmes fotografëve, të cilët ne mundëm të identifikojmë punën e tyre. Dhe aty ku le të themi koleksionet janë më të pasura, ka rubrikat veçanta për fotografë të ndryshëm, siç thatë ju nga fund shekullit 19 deri në atë të 20-ën, ndërsa një pjesë e cila ishte e pa identifikuar apo ishte në dyshime nga ne, është përmbledhur në disa rubrika të tjera, të cilat quhen i kemi ndarë sipas periudhave historike. Duke i vënë disa emra, le të themi konvencional, nga e para rubrikë që quhet Para Pavarësisë, Pavarësia Prinz Vidi, Republika Shqiptare, Monarkia, vitet e pushtimit italian edhe periuda e komunizmit. Edhe këtu ka autor të tjerë, të mjaft autor të cilët nuk gjinden tek fotografët, te rubrika e fotografëve, pasi ato janë me koleksione të vogla. Përsa i takon fotografe, rreth 12 që neve trajtojmë në këtë fazë të punës tonë, spikasin emrat të cilët janë të panjohur më herët në historinë e fotografisë në Shqipëri, siç përmendët ju Hans Nagbatali është një ndërtaj i cili nuk ka qenë fotograf mirëfilli, ka qenë një inxhinier, por gjithsesi pasioni i tij madh ka qenë fotografia dhe ka dokumentuar dhe ka lënë dëshmi të Korçës, të Tiranës, të mënyrës së jetesës njerëzve, pra një pasuri ku fatkesisht pjesa më e madhe punës tij ka humbur, po gjithashtu shumë i rëndësishëm autor i cili ka punuar, ka qenë fotograf mirëfilli, ka pasur një aktivitet të fotografik me disa studio në Tiranë, ka qenë italiani Otej Lorenzoni, i cili mund të thuhet deri më tani se e fillon, le të themi,
punën e tij diku nga viti 28 dhe e shtrin deri në pushtimin fashist të Italisë. Një lloj fotografi zyrtar i periudhës së Zogut. Patjetër që ka patur statusin e fotografit të oborrit mbretëror dhe të mbretit Zog, por gjithashtu ka qenë i komisionuar shpesh nga qeveria shqiptare apo nga sipërmarrjet e tjera italiane që vepronin në atë kohë. Dhe e hasim për herë të parë në një dokumentim të plot të ndërtimit të portit të Durrësit, i cili fillon në vitet 28 dhe përfundon diku në vitet 34. Një fotokronik e plot e kësaj iniciative e këtij ndërtimi është dokumentuar nga Otello Renzoni, duke përfshirë që nga fillimi i punimeve deri në përfundimin fotot ajrore të portit Durrësit. Gjithashtu shumë interesant në serinë e fotografëve që ne trajtojmë është edhe greku Athanasio Nikolakopoulos, i cili nuk njihet fare. I shfaqet për herë të parë, paktën për publikun e gjithë. Ajo pjesë e vogël e le të themi arkivës tij që ka mundur të shpëtojë, e cila është na vjen përmes printeve originale të kohës, të gjendura në mënyrë krejt sporadike në për familje të ndryshme korçare, apo të dalë në për tregje, për mes këtyre printeve, unë arrita të identifikoj dhe vullën e ti, dhe të kuptoj se për kë cili është fotografi që shpesh her puna ti atribojt njërit fotograf apo tjetrit, ndërko kjo ishte një fotograf me vullë, me studio e ti rrët viteve, rrët fillimit shekullit quaj përparimi, në greqisht, dhe ishte një ndër fotograf në studiot më serioze në qytetin e Korçës. Gjithashtu, vepra e tij pothuajse ka humbur plotësisht. Megjithatë, pra ai sa ka mbetur, duket sikur ai fotografon familjet e mëdha. Si për një kapriço të kohës, apo si për ironi të kohës, gjurmët e tij kanë shpëtuar dhe një pjesë e vogël ka mundur dhe dëshmon sot pasurinë e madhe dhe veprimtarinë e gjerë që ky fotograf kishte në Korçë, duke me gjas duhet këtë pasur dhe një status shumë të rëndësishëm studio e ti në qytet, për aqë sa, si që u thatë, familjet e mëdha korçare, apo traktarë të ndryshëm, apo njërës si i përkisti një klase të ngritur të qytetit, shpesh ishin klient studios ti. Nërko, Bani Burda, Kolmaca, njërës që kanë fotografuar, kanë lënë një lloj arkivi, jo i gjithë janë shruajtur, po që kanë patur dhe fate të ndryshme. Kolmaca me udhëtimin e tij nga Shkodra në Vlorë dhe në Tiranë, Vani Burda po ashtu me gjithë fatin që e përndoqi deri në fund të jetës. Të gjithë këta fotografë të po i quajmë të brezit parë, pra të fund shekullit 19 dhe fillimit 20-s, kanë një të përbashkët. Të gjithë kanë qenë të migruar diku jashtë këtyre territoreve, diku në pjesën e asaj që quhet Perandori Otomane, disa në Stamboll, disa e kanë marrë zejen e të fotografuarit në mënyrë të rastësishme, apo autodidakt. Përvojat e tyre migratore kanë ndikuar edhe në cilësinë e fotografisë. Vani Burda thuhet që e ka mësuar diku në Bukuresht fotografinë, apo Petro Dimitri në Stamboll, apo Dimitër Vangjeli në Athinë. Përbashkët kanë që këtë zeje këta e kanë marrë jashtë dhe pastaj e sollën në këto zonat juglindjes Shqipërisë, fillimisht si fotograf shëtitës, si që është rasti i Petro Dimitrit, një ndër fotografët mund të quajtë shkëlqyer të historisë fotografisë në Shqipëri, por edhe fotografët e tjerë, si që përmëndëm Kristo Sulidhi. Kam një ndishmë i veçantë, sa i takon Vani Burdës, në base edhe përshkak një fraze që ju përdorni, personajet e ti janë partës së gjëndjes të tyre të mjerueshme, dhe për mes fotografive të ti mund të kryojmë një loj kërkimi antropologjik të shqiptarve që ai ka fotografuar, dhe ta i në fund të jetës të ti përfundon si cigare shqitës. Pa, është historia tragjike e gjithë këtyre fotografëve, të cilët le të themi përjetuan dhe atë që quhet regjim totalitar, dhe fotografia për regjimin totalitar nuk ose kishte ndonjë rëndësi. Aq më tepër një fotografi e tillë, e cila në një lloj kuptimi edhe dekonstruktonte
narrativën apo atë që quaj rishpike historisë sipas versionit komunist. Pra, puna dhe vepra atyre nuk kishte asnjë lloj interesi për atë regjim që erdhi më pas. Pasi nuk kërkoi e vërteta, por kërkoi fiksioni. Fotografia, arkivat fotografik dekonstruktonin fiksionin e regjimit. Ndaj dhe nuk u pan me kujdes, nuk u mirëmbajtën, shumë arkiva u flakën, u hodhën plera. Vani Burda është një autor i cili, shumë i veçantë, vërtet seria e shkrepjeve të tij, e cila jo e gjitha është prezantuar në fototek, është gati një studim antropologjik i njeriut që ka jetuar në ato kohë në Juglindje, ose do zona e Korçës, po Gradecit të zona, duhet këtë qenë seria befasuse e shkrepjeve të portreteve për dokumenta, pra për efekt pasaportash. Por Vani Burda gjithashtu e orienton, le themi, klientelën e studios ti tek një shtres njerëzish e cila nuk ishte ajo e pasura, nuk ishte ajo e privilegjuara, pra nuk ishte ajo foto e bukur dhe ridiku e stisur që në vinte nga... Që sillte modën parizienë të kohës. Sillte modën parizienë që shpesh ne e shohim me një lloj magjepse tek sotiri. Do bëndë shima ju një drejtori i projektit të fototekës, jeni studiues, koleksionist. Parë nga konteksti kohës, si është e mundur që një Shqipëri me një shumicë të popullsisë të besimit musliman, ka kaj shumë fotografi. Nëse kemi parasysh, po thimi atë loj ndalese që deri diku prekte dhe vetë Abdulhamidin, Sultan Abdulhamidin, në raport me fotografin. Abdulhamidi ka qenë një ndër, le themi, fansët dhe mdhejt fotografisë dhe pikërisht ndoshta ka qenë dhe ky loj orientimi që kure kishte vetë sultani këtë gjëpë se mos ta kishin banorët e provincave. Gjithsesi, unë mendoj që fotografia në fillesat e saja duhet këtë hasur në një loj rezistence, në një loj, le themi, ndroja. Nuk mendoj që besimi ka qenë aqi fort sa për balë kureshtjes dhe kuriozitetit për të pasur një fotografi, kam përshtypjen që ka prevaluar gjithmonë kuriozitetit në fotografia. Gjithsesi, shikoj që familjet që kishin një lloj statusi, ishin të njohur me fotografin për para se ajo të vinte në Shqipëri. Këto lloj familjesh futën një lloj, le themi, një lloj mode, ku paguanin për shërbime fotografike për fëmijët e tyre, për familjen, për këto situash brendit, dhe kjo u përhap në të gjithë Shqipërinë. Mirë po, ata që kishin, le themi, pasurinë, që zëtronin pasurinë, ishin kryesisht familjet muslimane, kështu që këta kishin mundësin të paguanin edhe për shërbimet fotografike. Pra mendoj që nuk ka qenë pengesë besimi. Shumë për fotografit janë të panjohura. Disa për tyre sjellin një lloj rrisie dhe sa i takon interesit historik mbi figurat caktuara, përmendim në këtë rast familjen e Syria Bey Vlorës, që përmes dy imazheve të ralla që shfaqen për herë të parë, na krijon një kontekst të jetës së tyre, na krijon një imazh të jetës së tyre për të rrëfimeve që mund kemi lexuar nga kujtimet e Syria Bey Vlorës. Çfarë janë këto dy fotografi? Dy fotot i përkasin familjes së Syria Beut dhe pikërisht janë bërë në shpinë ku është ngritur edhe flamuri, pra ku është pallur pavarësia. Janë foto të ralla që kanë të bëra nga Petro Dimitri, i cili, si që përmënda më herët, ka qenë një fotograf shëtitës, që udhtonte në të gjithë Shqipërinë dhe me sa duket shkrepjet më të hershme të tia, të dokumentuara gjërmë sot lidhen me këto dy foto. Janë këto dy foto, familja e Syria Bey Vlorës me fëmijët e tij, ku i vogli aty është Eqerem Bey Vlore, personazh që njihet. Por ajo çka i bën të veçanta këto dy foto, kemi për herë të parë e dokumentuar është përdorimi i efektit blitz, pra i dritës blitz, një përzierje kimikatësh e cila ndizej në mënyrë të kontrolluar për të shkaktuar një dritë me një hershme që fotografit përftonte imazh sa më të pastër.
Është një ndër teknologjitë e hershme, shumë e çuditshme që është përdorur në Shqipërinë atyre viteve dhe risku i përdorimit të kësaj teknologjie ka qenë shumë i lartë. Për arsye se një pakujdesi mund shkaktonte vdekje në atë kohë, sepse teknologjia e fotografisë në atë kohë nuk ka qenë ende e stabilizuar. Pra, për herë të parë mund të dallojmë dhe këtë që quhet ndriçimi kontrolluar apo ndriçimi blitz. Sigurisht, këto foto çfarë vëmre? Vëmre brendit, sallonet, dhomat e tyre, koleksionet të ndryshme që dekorojnë muret, nga ato arkeologjike, të fermanët, të fotot, të pikturat. Pra, të portreti. Të portreti njërit prej vëllezërve tyre që ka qenë kryeveziri i Perandorisë për një dekadë gati. Dhe po tek Peto Dimitri gjejmë Lefnosin e ri. Gjejmë Lefnosin e ri, Lefnosin herë të veshur me një kostum veriu, herë me kostumin e jugut, i armatosur. Gjejmë shumë personazhe të tjera tek Petro Dimitri, gjejmë Muço Qullin, një botë e tërë personazhesh të njohur të kohës, të cilët edhe në aspektin e historisë besoj se do ketë interes. Nga ana tjetër, çfarë do mund të na thoni në kompozime të tilla si një ushtar i Indokinës me një kolazh erotik, një çingije po ashtu? Një, po themi, një ushtar i armatës franceze i cili ka një partnere vendase. Hedhin dritë mbi mjedisin, realitetin e kohës kur janë zhvilluar këto ngjarje. Jemi në luftën e parë botërore, është ushtria e Grand Armée de Orient, Grand Armée de Orient, e cila ishte e kompozuar me raca të ndryshme, me një, po themi, konglomerat racash dhe popujsh, ishin në Vietnames, Kambodxian, Marokin, pra ishte Indokina, ishte dhe gjithë Magrebi, i cili përveç francezve ishin pjesë të ushtrisë, dhe sigurisht në luftë është për ushtarin është shumë e rëndësishme të humbi mendjen me ca kolazhe erotike. Ose që të gjenjë partnere vëndas. Dhe ka qenë një, po themi, trend i kohës, ku këto kartolinat, që i thonin kartolinat franceze, përgjithsisht të paraqesnin vajzat reja duke kërcyer gjysëm nudo apo veshur me stilin kabare, ku me sa duket si pas kërkesës të fotografuarit, që i bjetë këtë që një ushtar indokines, Petro Dimitri i ka dhënë dhe shërbimin. Ka bërë një fotografi të ti, pas taj ka ndërtuar rrotull ti një kolazh me kartolinat të këtyre femrave dhe i ka dhënë produktin final, atë që shohim sot, një pozë e një ushtari indokines bërë në Korçë, po me një kolazh femra erotike franceze. Marubët, Petro Dimitri, Renzo, Hansi, një lloj fotografie Shqipërisë së kohës, por edhe ajo çfarë ne kemi si fotografi shqiptare, pavarësisht etnisë të këtyre autorëve. Nëse ne krahasojmë me fotografinë që ekzistonte në atë kohë, në qarqe të tjera, nga Lumierët në Stamboll, nga vëllezrit Manaki, ku qëndron fotografia shqiptare? Fotografia shqiptare këtyre, le të themi, fund shekullit 19 e fillimit 20 është shumë e pasur. Jashtëzakonisht e pasur, diverse, me fotograf të përkushtuar në territore të ndryshme të Shqipërisë, edhe kryesisht Juglindjes. E vlen këtu të përmend një fotograf nga më të bukurit që ne kemi dhe shumë interesant puna dhe jeta e tij, të Dimitër Vangjeli. Gjithashtu dokumenton shkëlqen, po themi, në periudhën e luftës parë botërore me trupat italiane, me personazhet kohës, me trupat sërbe që hynin dhe dilnin. Një koleksion që gjetën një ark municionesh. Do, kjo ajo është shpjegon shumë. Unë e kam pas parë këtë koleksion dhe më herët, që është e vërteta, unë nuk e kam digitalizuar të tërë koleksionin e Dimitër Vangjelit, vetëm një pjesë të ti, i cili është i bashkisë Kolonjës, dhe me këtë rast i falenderoj shumë për bashkëpunimin, por sigurisht koleksioni është i digitalizuar, por ka nevojë që të publikohet, sepse edhe Dimitër Vangjeli nuk njihet. Rast tjetër të pasurisë madhe që ne kemi fotografike është Koli Dromeno. Është një autor që ne pothuaj se nuk e njohim fare si fotograf. E njohim vetëm si piktor, por mund të jetë po aq i rëndësishëm, ndoshta më i rëndësishëm si fotograf se sa si piktor. Pra,
qasja jon e deri tanishme me arkivat fotografike nuk ka qenë serioza. Këto arkiva duhen patjetër të digitalizohen nga institucionet që i kanë në posedim, ndërsa për ato që janë private, Fototeka është një platformë shumë e mirë ndihmuese për çdo që dëshiron të digitalizojë koleksione të mbledhura apo të trashëguara. A ishte fotografia thjesht dëshmi apo art, krahasuar me fotografinë që zhvilloi në atë kohë? Fotografia është art dhe ne kjo platformë trajton fotografinë mirëfilli si zhanër artistik. Sigurisht ajo mplekset rrugës me historinë, po interesi i fototekës, interesi primar, nuk është dokumentimi historisë, po është dokumentimi i fotografisë dhe i fotografëve. Faleminderit. Lutem.